Pas ndërhyrjes, Bora kthehet në program për lotet nga surpriza. Pak ditë më parë, Bora Zemani është nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale. Ndonse pas operacionit ajo është rikthyer sërish në program. Teksa ka hapur emisionin në shpritur me një buqet me lule dhe me një tort për ditëlindjen e arborit. Konkurentët ka bërë një tort me foton e saj dhe të djalit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk jam gati për emocione kaq të forta, ka thënë Bora e përlotur në program. Thank you.